Nga Zallheri, ku kërkoi votën për Partinë Socialiste në 25 prill, kryetari Bashkisë Erion Veliaj i ktheu një përgjigje ftesës së Monika Kryemadhit për t'u bashkuar LSI-së. Për Erion Veliajn, partia e humbësve nuk është një opsion. Pas një takim të Monika Kryemadhit, e cila thoshte e ftojmë Lalierin në partinë tonë që të plotësoj ambicjet e veta. Ajo nuk e di çfarë ambicie kanë ata, po unë ambicie kisha t'isha kryetari Bashkisë Tiranës, që t'i shërbej popullit tim, qytetit tim. Si do lë Bashkinë e Tiranës që të shkoj të pi një birë në Jalë? Dhe përgjigja e dytë për Monikën është, kur unë jam me familjen e fituesve, pse duhet shkoj dikush me familjen e humësve? Jo vetëm unë, po kushdo tjetër. Drejtuesi i Partisë Socialiste në Tiranë nuk kurseu as akuzat për djalin e ish kryeministrit Berisha Shkëlzenin, që sipas Veliajt ka vetëm hallin e vilave miliona euro. Keni halle si Zeni? Me vilat 1 milion e ca euro, apo keni halle për punësimin, keni halle për shkollimin, keni halle për gjithë investimet e tjera. Nëse ka të rinj që nuk kanë hallin e vilës 1 milion euro, po kanë halle të ngjashme me tonat, duhet ju themi e janë në familjen tonë, se jeni më të ngjashëm me ne, se sa me ata. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, njëherësh drejtues politik i Partisë Socialiste për qarkun, ka ftuar të rinj që duan të angazhohen në politik, të bashkohen me njerëzit e duhur, me ata që ndajnë ambicie të njëjta me ambicjet e tyre, u shpreh Veliaj.